Kujen youtubera, kujen gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jëmë Eci. Jëmë këtu me Edonin ose Bebin, jena këtu në Mal, Forest. Përshëndetje, përshëndetje. Hade Edon, ti... Ikem luft, po shumë veç, luft. Veç ti mujmë burë. Mos ti lojmë. Me... Unë bjës bënë heq. Heq se heq. A i ki marë pa isi, që a ki marë me veti? Dhe. Që a ki... Qa ki marrë për me veti? Matik. A e morë që si... Po, pa e morë kësi storm, a e morë trençasi ki marrë, po. Asi... Shpejt në kanë ardhë, morë djallë. Qa jo? Shko, na... Na dej sa o përshëndetëm ata erdhen. Po, valo. Shpejt vinë. Rrë që të mundën me në ardhë. Mundën po s'pishon njëre. Në ardhë që tuk ka njëherë. Ate po t'i shkoj kështu ka bëj i rethëm rrër edhe tëna t'i uhim pëm basit slakje ose na hin dikush neve pëm basit ose na aty në t'i qka ko mu bo që e këtu veç po bojnë s'po shohas të një livizje dikush osh këtu po po ka livizje këtu hadë AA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 A
diçka. Po po e myta, e myta. Ma qiti këtë nel. Po po e myta edhe shumë interesant kja, ka kërsit diçka fort, ha. Prit. Edhe i gaz aty. Sko ka tu. Shkoj. Shkoj, s'po dëna mu mor. Zëna mi u fa. Kuku. Kuku. Këtu jo nasi. A dini qka o këtu? Këtu jo nasi granate që jo në mranda. E ato kërsasin. Po po. A dhe që tash po shkojmë të dëjq su menjere. Po po që që. E cëm një më ka të shohën e ty atje. E mirë. Vesh t'ja u fusë kështu një gaz me këshyrë, parafersisht, ka jonë t'u kopë këta. Nja, e në zona këtu për së ngushti. I shkon t'u e bo kakin. Ade, të mbush nga që t'u medike dhe... Po t'ju shkoj më petë pimbasit, bë bësh. Po po. Hajt që o kam kapin këto gazna. Po më nëjo kështu. Po po vedin, loj. Që që një buke? A se kapi bre. Që që 65 e? Më zboj gare. Kapi është në trën është aty mrenda. Më zboj gare. Unë shef. U valoj. Valoj unë së pëshon. A dhe mëre shok. A dhe mëre jaram. E cët më qëj valoj. Po një me a? Po. A ti shkojmë kështu të cë, ja mundem. Vish t'ja shoj një kësi. Një qka, sy. Që që shkoj e heci. Hajta dit. E në zona që ta. A mrend, a këto në u konë trena, ja? Mrenda. Më se bot madhe ti, që t'vrava. Që një shkoj ato në ako të cë, jelë dikush. Po po, ka, ka. Ka shkoj mërlo? Bravo. E që dhe qek. Am duhet me ikë, se s'kom shumë energji. Më shef në ashtu në bas pëme. Më shef në që ty njerë për momentin. Ma! Për sa momente më shef qëtu? A që të dhe bëjë, joni? Jonë të e morë. Po t'ju shkojë në kështu. Në basë. E, edhe në basë të e. Hajë. O, njonë të e morë. Jënë jena mirë, jena t'u dheqë. 3 pikë. Aha, kur gjësë është ajo? Kur gjësë është ajo? Pak, pak është. Qëtash merem me tana. E murem që t'bëjnë. Ta shkanë me arë prej asë, bac. Ka levizje. Ku ka levizje, në bë? Të bëj, po. Qysh më vlo?
Čutite, ovo je, pa fu. Ajde, moram lovo mene. Bravo. Ja, mas pinde s njom, koji ti. E, heka. Evo njoj, ki, evo njoj, evo njoj. Pa u, znači tu se skom... Šojim se tel, šoj. O, zdika, oš, si jom une, jom na ta tjera. Jom tu mbuš. Kjepe. Već se jom tu mbuš. Mereš to. Am, kopi, bre. Koko, šoj. Šoj se našta spom šojn. Oooo, bombe im kanču. Pa škoj ne te ovaj jabac? O, bre. Čeva. Mojiš im ju dar bim basit sata. Ajde mare, ti čao im štaš. Lak ćem kašku umrlaću. Pa ti ja fustni gaz za to, na? Ох, та шокен ту мранда, че ли дерен, мале? Ку, че кабот, ману. Че ли не едам? О! Бас, мале! Опа! Дуй бомбя! О, ми ти гази! Petniča mi odalči cin Dena. Ko će Dena, Dena, ktona, tona? Bas. Tum bas. Čo radim? Ba, bre. Kto jem tu bit? Kuuuuhohohoho! Bravo! Če ikem dzon treć, što ikem dzone? Ikem zid me kuparaj svoj. Ikem čo? Če rada njena tona? Po ti škojem kështu të nelte. Če rada tjetri, tjetri mbas? A mora veš prikaj po dzon? Jo. Ma! A që i ka dhim që ti në e... Jam kapi e... Të në kuon për mbasit këva kuon të në kujte. Po presh që tu po më shef nëse s'kom që ka me bo. Vesh nëse më gjujnë far bombe më prejnë. Ja, ja. O! Qës, eva. Gaz vetit ja futa e. Te oja s'osht kur kushiq? Zdi që ka rinë kjo këtu mërë vla. A o dikush të beja që ty? A? Të beja o dikush? Mranda paska? Mranda jën? Mranda jën ton? Ku, ku, a ka dikush kësi medik ose diqka më vla? Unë s'kom... Unë për gati e more që tu on. Jon të e prit qëtu. Jon të më prit qëtu. Ku? Qëtu të... Të ta marim. Qe qe? Të tuneli, a? Po, po, posht. Prit veç pak, prit. Jon të prit. Rruj, se jon të prit. Ku? Që shikion gret shate? Mdull mare kështë shoki përmë. Po, unë ta... Unë ta bona prit, bor. Ta shte shkepin basit, unë shvet. Ne kështu e gjujt këta. I dola pimbasit. Po e myten. E myten, e myten. A, që pimbasit e? A ka atona mua? Që ti një unë i malen 19. Ka jo këta ti? Ku, ku sen si më ka shumë mërdja? Kuk, kusen si më ka shua ik pishtujt. Ik pishtujt më bushu bab. Ja
Jema në ty? Që tu të bëjnë, tu i pastru të bëjnë kapak kapak. Se e ka bon tja e mirën. Që tja e mirën? Që që erdha? Hinen, hinen shumë. Jo një shumë batë. U kry, u kry. Shumë jam një. Për t'ju shkoj kështu. T'ju shkoj kështu. Qo, ka bon mërë vati. Në t'i këta këtu. O, taku më dzurën batë. Ku sa njerit e bëje? Full jën bac. Tash tash shina ta. Qa qa. Ku? E ku më virë nëllë ta. A dhe dhe ty. La dinamit. La dinamit. Qa o bo? I këti ma shkoj. Ndo të mu më shef që tu. Ma rahmet shpirti pasht. Ndo të mu më shef mu në që tu. Se të bëje jën full e. Ndo këtë e murën bëjnë. E pastrum. Ta shveç të oj jënë të onë. Bëj oja, dëj, zhëj, qëj. Krejt. Që me gaz e i. Dhe ma shtu. Ku je? Fryje që atje të oja. Që të bëj jëm. Mirë, mirë, jëmë ka shkojën e këshu të oja. Rëthëm rrët. Po zvinë mu qelë shumë. Se jena shku shumë të këta burë, e bazët... Qa bo? Pështova e! Që është pështove? Qëmar fati e! A ti që... Ej! Pasha Allahin e prej ka këto X-in? Ku që mi kanë palu këta e? A ti për me këcy? Po? Mu kap njeri për asi. Për qka? Për hekër këtu nelt, unë gjitha të nelte. Jo ma! Po, ma, di këto cevat që... Po, po, cevat poshtë që nxitësh. Po, që aty që omë qëj. U kapa për ato, aty kënë dy bombe pështova. Jo, ma. Po, vallaj. Ate po shkojmë të bëjt, ta shkadale. Po, po, që e va. Jo, të gjujtë sa të mujtë. Piktuj, ta fusë. Wow! Bravo! A ka mu? A ka levizje? Spas ka, atë përshkojmë edhe këto të repertiratim qështu që edhe një peshojmë poshtë. Po ka dënë me marë flame trupën. E kum po ato me flakë. Tja gjyv një bomë qëtu. Ka është mërë vla qaj? A ma kanë myta qa puna. Këmë gulli. Aj taj! Këmë mbushke pluma. Hale po shkojmë ka... Aja jo se ka bëj atje. E donin e qiti rjeti. Duhet me pas rjetin e mirë kur lu njeri online. Qa ka bo të kështu mre? Qa më ka tut që kjoj tren thash që ka u bo kështu. Ara po shkojmë me tren që shtu që deportojmë bashk. Të bëj qëtash, ta në edhe të aja. Se full ku që shka flutru që a i janë i. Të gjujmë një bomb. Edhe qëtu posht. Ta në edhim. Pri cës ona vina, pri bësa, pri as. Qa këtu veç që në ardhë. Po na përshkojmë, kur e marë bëjmë, përshkojmë të poshtë e këtu më heka. E cip, edhe anë ko kemë të e marë na. Hadë të bëjë shu. Kërejt jena të i marrë vla, bazat e këta të fitu, që ka botë mërë vla kështu. Qa ka botë kështu? Qa ka? Qa e ka bëna e mirë? Bëjnë jena të i hupë, me njerë e du të me shku të bëjë.
И шала се пакетов, дико ще. Ку са нери? Ние ме граноте, ме газ граноте, ке ми ют. Оти ют пи че што че? Е ми уж кук штум басна? Ча мен дони ю? Пак лярго, веќе с кем чека ме було. Шалас на дел дик уж пропара што. Спошо дивизија, та ше мурем бъйн. Фляй, куку чва рефлекса и пад бнерија. Шум шпеци ми. Си ми пак он чица. Са шпет маха хтује. Му шумур му? Чуди се што куркош ќе чиња. Ча ти кака? Ку покалјон... Нјони... Офор покалјон да спошини. Мера ќе бъм, мере, мере. Мера се пик да на ме мона. Че че? Хајде. Готи му крюк, јо. Готи на ме хуп. Шајзе па мреж. Шок ма вермене сега белчучке видео люфтум, со люфтум по че. Бади ова. Хупем. Мосам во шер, лайк, комент, але шим видео нашим.